Rikthehemi në studio, jemi tani në hapësirën e telefonatave. Mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkojnë në këto momente. Gjithashtu mirëmëngjes dhe telefonata e parë për ditën e sot me 18 tetor 2024. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nuk e dini se kemi telefonatën e parë. Presim pak sekonda sa të konfigurohet lidhja. Ose do të presim një tjetër telefonat. Përshëndetje zoti gazetar. Mirëmëngjes, përshëndetje zotëri. Dëgjova zoti gazetar se Shqipëria hapi negociatat me bashkimin evropian për grupin kapitullu i parë. Pa. Lajmi mirë, se duhet të hapeshin në vitin 2012, por në atë kohë i pengovi Rama. Në këtë kapitull është gjyqësori dhe të drejtat liria, siguria, zgjedhjet. Për gjyqësorin, sot ai ishte në ditët më të vështira për Shqipërinë, sot janë të dënuar politikisht, vetëm me urdhër të Edi Ramës, kryetari i opozitës, profesor doktor Kali Berisha, një kryetari i parlamentit Ervin Seriani, Fredi Veneri, e tjerë. Sot Shqipëria ka bandat më të organizuara se kurrë, që bëjnë korupcionin, që bëjnë ligjin në vendin tonë dhe koka është vetë qeveria. Rama bën garant bashkimin evropian të ka situara zgjedhjet e 2025 në Shqipëri. Se shteti, rama angazhon komplet administratën, dhe arrejnjara tjesa i sotë dhe policise, njësë një kapas dhe beni pushatë për partinë socialiste. Patronazistët shtetin blenë vota si një makinë elektorale në një shtetë elektorale. Dhe këto i di mirë Amerika e bashkimi evropian. Opozita denonçon pas kusja me veshin. Bashkimi evropian eshtë, ambesada amerikane eshtë, paku eshtë akoma më shumë. Rama nuk di gjesë e zbejnë mra pashtimit. A i di vetëm të mburet si vla i ti, Maduro a i Venezuelës, që nuk pranojnë demokraci, njëri tolerantë, por njoj vetëm për shtetë elektoral. E dim se të përkrajnë ty oramën. Amerika... Duhet të mbyllësh argumentin, zotëri, sepse jenë në fund, pa. Barova, barova. Amerika të vede korata për Afganët, Italia për Afrikanët, po ti e i gjatëm edhe pra Anglezët, Francezët, Gjermanët, të besh pa mundër ka për sopë Shqiprinë vetëm bashku shtetit. Faleminderit Devolli. Përshëndes, ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zotri. Mirëmëngjes, shikalove, një gjë. Mirë, faleminderit. Më thuaj. Po e pam dje se atë bashin që kosë më mamurin dhe volën këtë gjoksi. Po. Me vrau, me prejo, me bërë, për që atë bëllë të këshumë, në jenë të rezilë, që në të rezilë. Po gjithë në bëllë, të bëjë verë ma tjendë, që janë të kjo. Këta palët e për desë, po gjithë në bëllë, bëshë, a bëshë që kjo, edhe një rrugash që nuk ka pa të jo me së farë, për vetë në zhjevje, maska dhe gjithë, dhe përpyrë dhe këtë gjonë nuk i bëllë, bëllë. Po që të tërë, bëllë, ne dinë se kështë me luanë bachi. E, gjojnë, gjithë të gjithë, gjithë, e të hajdurë, dhe këtë gjithë, që gjithë, po nuk janë si këta, bëllë. Ti në mësh bëllë dhe atyre, 94, i fut dhe kodës dhe salizemi, mu kam qenë aty, ka dha u njëzë me hunë e qa kodës në vjetë. Në ashtë, 96 në dhe zjetë, e sa liberisha, e dhim, dhim, ti nuk e dhim, dojshë të ti ke qenë një vogël, ose ashtu. Përse i, mori pushtetin, 97, e pa më zoni, mori Allah të, a ke volin e zë majtaj, dhe qojnë ma tjenë kërëminës një latë, të liu, e tangët me stiranës. Ashtu. E që zishë kjo punë? E mojë për 35, një rafa të osnanë, me atë mërveshje. Qëlloj, që ke ajo, ke zogu zi, e prishim për kalimin atër. Sepse ishe i lullbasha, shte parë të lullbashë, i prishë të rrezë në lullbashë. Pasta ja filloj në barë, e dhege, ishte një nari, e gëzdeshti gjitha, pra gjitho, që amerit ka bërë kjo njëri, a koma kjo për të rrezë një punë, me huliganë që në parlament, e obrofosurim në tjerë. A gjithna më vërë, këtë po vërë një, e di, nuk mërë në përshetë e i. Ta të di mirë më vërë, dhe të shkojnë burkë, që e shkojnë burkë, dhe që shkojnë, me në djegje. Ta që pashë, gjithë për që në djegje, hajme të pashë, në falim dhe. Falim dhe i zotëri për telefonatën. Me pashë. Të rëgjët mirë, të fundi aftë marë. Me pashë. Do të presim një tjetër telefonatë në studio. Jemi në 18 tetor 2024. 74 ditë larg vitit 2025. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri.
Ani mund të themi në për ta televizione, po të dirimisht, do themi ato që shojmë me si dhe ato që dëgjojmë në përmjet medjave, ato këto katraullat që ndodhin. Tani, për mua, ajo protesta para parlamentit dhe ajo, këto para bashkisë u bombajate tani, s'kan më vlerë, po. Se ata nuk ka njeri me vete, po unë do të thoshja këtë që ajo para parlamentit po? Është një loj kalamaj që marë seriosisht. Se do të thuashti? Sepse që të vej një deputet të djeki gjaketën, po me djekin e gjaketës, a i ta themun që dhe në zgjedhjet e ardhshme do zë një vënd diku në parlamentet do marri rogën, sepse po të qe me lista dhe hapura, asiri nuk merte në ata vënde në parlament për veprimet që bëjnë. Fundi fundit, edhe ai polici që i hoqën skafandrën apo që i hoqën kapelen, edhe ai ka dinjitetin e tij, do të thotë se nuk është deputet. Po këtu ndodh një diçka që është e çuditshme, madomendja edhe vetëm edhe vet dora e Zotit. Po si ka mundsi o buri dheut, duke bërtitur mos prek deputetin, mos prek deputetin. Po atë janë deputet me 7000 vota o Zotë. Janë deputet me 3000 vota, mos çfarë deputet ishte ai? Po pse nuk u prek apo të një ai shkretje, ai njeriu i rrugës atje që dhe ai ka dinjitetin e tij dhe ka të drejtën e tij fundi fundit, pse preket me dorë dhe ki deputeti u dash ka mos të preket me dorë, po të përshpi, të shaj, të vendoj, të heqi kapelen, të heqi skafandrën. Dhe duke u bë problemi madhë se buri dorën ai, të ai bidoni sprajdit dhe e bërën, jo pistolet, po u ma do mundja që ati garda që e armatosur me qadra pistolet, Sirolapsa pistolet, da ishin të fëndëshës, që armatosur fakt. Garda atjemu, vetëm kur vret qaliu 4 veta, këta nuk duhet të preken me dorë, që atë jatë deputet janë këta mo, këta për mëndimin tim, po të gjonë, për të se më të gjonë, urgentin shteti duhet të lidhi atë baliu në thjekaj, a i djali fari baliut mo, a i... Klevisi. A i, a pa i shbërsi demi tërpuar, a i do qanë dhe port, a do qanë dhe murem. O pika pëse su bie mu në koka atire, dhe këtire që nga qeve rritin, a i gjithë të mirat. Mirë pafshim, zëtërit, falenderoj për telefonatën, ne do të presimi tjetër telefonatë në studio. Më mëgjesi, zëtërit. Më mëgjesi, për shnetje, zëtërit. Të rëj, ditë marë, falenderes për mundësin që më dhatë. Gjithashtu dhe juve, falenderit për telefonatën, më thuaj. Të spaj për shnes gjithë klasin politike të 35 viteve që u ba mujtën me sakrifica për të nëshkruat marveshje me Bashkimin Evropian. Ashtë një gëzim i madhë për gjithë shqiptartë, edhe dhe ta kisha konsideruar të pakten pushoshin të luftnat për disa kohë, për disa ditë, sepse politika një nënë kërkojmë atje që ne të futem aty, në anë tjetër shkatrojmë me digum gjithë shka, pra kjo bjet nësh me parimet evropiane. E pa e dyta, kam një gjovën me shumë dhe nani para një 2-3 ditë shratin në televisin e Zotit Berisha, të rgoj një burë shteti që ka qenë, sepse dhe të prandojmë të shkënë në përfundim edhe të moshë, pse vetë mosha, që prandoj gabime, nërë gabime fatale që ishte 7500 nishi. Bani tjerët për fajdet, e tjerët, e pranoj gjithë dhe, kam shumë gabim edhe, tu pytoj pik. A shi i ka ardhë koha që, zëti ka zotarë, nuk jam i prekun direktun, po i ka ardhë koha që prap të dy partit bashkullinojnë dhe të asimulojnë atë liqët se ka bota, me i marë tokën prënorit. 7500-in? Po, me një gjithë, shumë e duhet shumë e vështirë për të ndryshuar tani, zotri. Ashtë, ja shika, e mund mua vetën me referendum ose me votat parlamentit 100%. Ta kosto tjerë zakonshme dhe për qytetarët. Shiko, ashtë e vërtet, por ama duhet kesh parasysh, do t'i kalte i djallë me shkollë të respektoj shumë. Por nuk ka ndodhë në të gjithë botën që i prënori vërtet që uët ish prënori dhe prënori që e ka zanë, e ka zërput që i prënori. Pra kjo është abuzim direkt. Absolutisht. Edhe unë nuk thëmë që bëhet me luft, pa ama bëhet sepse thashtë dhe herë, a i tërgojnë një burënri që e ka, dhe të pranojmë, Berisha ka burënri, a jo, thashtë, e këmë bo gabim, thashtë, a mundë, unë një gjojnë me vëmenjë emisionin tamë, pa vashtë të flasë shumë rralë,
shumica e njerëzve që të mohën ty për pronat dhe kuptohet ai ligj nuk jep prona shqiptarëve, ai jep prona uzurpuesve, u jep kaçakëve që si vijnë me spata dhe bllokojnë vend hujt aty, hujt se kuptohet si qytetari, huj edhe thotë kjo është e imja. Unë falënderoj shumë edhe të respektoj që djalë shumë. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Unë të përshëndes zotri, të uroj gjithë mirat, një fundjavë të mbar. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mëngjes i përshëndetje. Mëngjes. Mëngjes i zotri. Ore deshta, veç ky klon i djenuën 12, nuk e valla, hini Top Channel live, gjitha mediat, ju respektoj ju e gjithë, veç kloni nuk e valla. Apo, të nuk kam mon 2005-2013 që ka kënë, e ka pas, për unë të barë dhe e ka pas. Qëfar nuk dha? Nuk e la live, nuk e në 12, nuk e në 12, ata protestë. Protestë dhe për ka? Na, protestë. Tjetër, deshta me lajë njëftim për bujësin. Për unë i nuk milët e në markë, po milët këtë në fund të mujë. Ka pa thonë ajo, që ka kanë ajo, ajo lule shtrylë, ja ka pa thonë milët gruni në markë, në fund të mujët milët gruni. Më të harojnë e milët në markë prapë. Am gjënë? Po, të gjëj, të gjëj. A, i tash milët gruni, se mos kujtojnë milët gruni prapë në markë. Në kuptova. Ju telefonën nga Lesha, po jo? Karen linja me zëtërin. Ne do të presim i tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. E keni kalu, mi jeni. Mirë, faleminderit. Unë do flas për atë ngjarje të parlamentit, vjen shumë keq për deputetin që duaj xhaketën e tij, shkret ka shtjellë me pistolet. Ai kërkon që para kërkon që para Sali Berishës tregoj që do të hyn listë shkreti Hallëxhi, shkreti Hallëxhi, po do të thoshe kështu, këta deputete Ramës e kanë për deshe vetë, si skeqi Behar Mes, Marita Lagun, dhe sa këtë saliz e kanë me zërë. A do të thoshe kështu. A Liberisha? Po? Po, të gjoj. Ka Shqipërit. Ka vra, ka pre, ka prunu, që nuk e bo. Rama shkret, po vjetë. Më këta si puna ati, hajtu ti me vrasin, e në lakë me një e tjerit. Apo ja, jë djallë shumë i ndërruar, jë djallë shumë i mirë, dhe ma mirë djallë djeti së dhe të vrasire. Në më njënë kej për këtë deputetin e Bekini për të rrugacin, që ka shtimit pistolet, i shkreti zdi që atë bojë, herë t'ja hapi zalotën sa një, herë t'ja hapi lullin. Jënë zorën deputetin të fjerit. Fali për shprejën, kënajsi, jë djallë ndërruar, të është politike fligjur, mirë në shqiptar që këmë ronë dorë të edhiramës që në dhja për ditë, për mirë në shqiptar që këmë ronë dorë të salijut që në vetë për javë. E qartë. E ka lofshit mirë, e ka lofshit mirë. Gjithashtu dhe ti zotrit, përshëndes, ka lofshit mirë gjithashtu. Presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, zonjë. Zoti gazetar, dje kemi parë një spektakl, Sevillash, deputet, të cilët kërkojnë të mbushin mendjen liderit në Fonza non gradës, i cili kaloi në krye të opozitës në punë kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe e shpallën non grada për korrupsion dhe për shumë gjëra tjera të cilat të gjitha dokumentat i disponon organi i spakut. Një gjë po them. Mirë Shqipëria me këta lloj selvilash të cilët kërkojnë të futen deputet në këtë legjislacionin që vjen. Por një gjë të di, që populli shqiptar është shumë i zgjuar. Populli shqiptar i kupton të gjitha dhe zgjedh të keqen më të vogël. Sepse kjo opozit që sot del edhe futet në parlament me disa militantë të cilët janë njerës që janë parë në kone Saliut, i ka ushqyër, janë ish shiksa, janë ish njerës të cilët kanë punuar në administratën e tyre dhe kanë ikur nga administrata për afera edhe për gjera tjera, shqiptarët do zgjedhin më në fundë. Dhe ata nga 30% që janë katandisur do dhenë 15% në ato veprime që bëjnë. Dhe tur të kemë
sepse policat e repunojnë si të gardës janë njerës djenë nënash, janë vlezër të motrave, janë shqiptar dhe nuk janë serb apo në një armik si të popullit. Është turp. Kur them turp, jemi nëna, jemi motra, jemi shqiptar. Ne duhet ta shikojmë dhe duhet që demokracinë ta shikojmë dhe ta marim dhe të dhemë me zgjedhje. Të shtrojmë atje, të dhemi të kërkojmë të drejtat e këti popullit, të drejtat e votuesve në parlament. Jo duke vrarë bitë e nënave. Zori a i pistolet, në që pistolet që ajo më? Pa ajo është turbë, more. Pu, që bëjnë këta. Këta janë... Mirë, zori, falenderoj për telefonatë. Estrada e Balqit, filloj Estrada e Balqit. Përshëndes. Në presim i tjetër telefonatë në studio. Mirë mëgjesi, përshëndetje. Mirë mëgjesi. Mëgjesi, zotri. Të ndjek me shumë interes, domon, nga përshkruja dhe të uroj një emision të mbarë, domon. Falenderoj, zotri. Dhe në thonë drejtë jam i qikë dhe shumë i prek nga këto patronazhistët që po flasin tashi në këtë mënyrë. Se? Është pa drejtë, është shumë e pa drejtë, domon, të gjykohet gjithë një Sali Berisha. Sot populli duhet marrë një alternativë. Kemi Adriatik Llapaj. Ai për atë duhet votojë ky popull, se banda e Partisë Socialiste ka krijuar një pushtet rreth vetes dhe nuk e lëshon më këtë pushtet. Kështu që kërkohet revolucion. Populli të tregohet i zgjuar, të votojë një forcë të re. Ndryshe ky vend do të jetë peng gjithmonë i komunizmit. Të uroj një emision të mbar dhe bravo të qoftë. Faleminderit zotëri, përshëndes dhe unë, të uroj një fundjavë të mbar. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Lutem na dëgjoj vetëm nga telefoni sepse interferon dhe nuk merremi vesh fare. Po çfarë do merrni vesh? Unë një 10 herë kam kurioz për gjinjen. Ja, dolëm tani. Dolëm. Me njofun? Po dëgjon. Po kam urdhë. Po, më thuaj zotri. Po, unë po themi që dio, jo, një qytetar nga Lushnja. Po. Kemi një linjë në fjeshtë e ganë Lushnja, mos vite nuk vjen dot s'ka urban, njërë. Fukohan dhere para dite për mos vjen s'kunojnë, tjatërë. Në Lushnje, nuk bandot një analizë. Se mu zbejmë analizën spitalë? Privat dhe në shtetë zbejmë. Më në gjonë? Po, të gjoj. Nuk bëjmë fare, nuk... Qëfar ju thonë kur vini për të bërë analizë ju? Ko, dhe më atje... Vem të doktori Lagje, sonë, nuk punon laboratori, vem atje, dhe kërkesh, që kërkesh do bëjmë? Unë të jam një pensionist, marë pra analizë, po më se mështë me këtë një rrava. Nuk përjamë, nuk jam e të një po brandit, nuk bëjmë do të analizët në Lushnje. Këtë në kërkoj, asë gjithë të dërshë kërkoj. Prej sa kohë është këtë i kërkuar ju që të bëni analizat edhe ju thonë që s'punojnë laboratori? Po. Prej sa kohë është, sa kohë ke që? Ora, para një mëshë, ata një ishë nuk punojnë laboratori në Lushnje. Vetëm privat punojnë është që këtë ishë laboratori. Do vesh për një vizit, vesh në fjeko. Kemi mundësit në fjeko në skuitare regionale fjeko. Nga imi pensionista. Kuptoj. Të visa dhe këtu është. Me gjitha të na. Pa e shikut, një se shikut. Kuptoj, zë drejtë falenderoj për telefonatën që ngrite këtë shqetësim. Që prej këtë dhe mjurë dhe po. Ka ma vjetë atë. Dhe për në kërë një urba. Haj, miro pashim. Miro gjofshim, zë drejtë falenderoj për telefonatën tuaj. Në Lushnje, si pas zotërisë, nuk punojnë laboratori për të bërë analiza dhe nuk mund të bëjnë analizë në qytet, në spitalin e qytetit. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Po, zotëri. Pare, kur do dhja jo ditë që të shkëputër shqiptarët nga patronazhizmi, nga militante, kur do dhja që këto parti, 2-3 banda që enveriane, ramiziane, të dalin tjeshtë lishme? Që i kanë bërë dëmje Shqipërisë kolosale dhe Shqiptarve. Kanë larguar 4 milion Shqiptarë, kanë shkatruar çdo gjë, e kanë bërë shtetin më paqavure, më sorogatë që ka sot Europa. Komandojë çdo gjë, çfarë thot Amerika, çfarë thot
Ore, pse s'bëj si bën Kroatia këto? Pse s'imitoj Kroacinë, o vla? Edhe Kosovën, o Kosova e shumë më lart me dinjitetin se ne. Shumë më lart Albin Kurti. E përshëndes Albin Kurtin, një legend shqiptare. Për si imitojnë Albin Kurti duam ne, s'duam më tepër. Po janë bërë sorogato, tre banda, dalin deputet e Sali Berishës, Sali Komunistit. Ishte sekretar partije, morë Sali Berisha. Ka druar 4 veta burg politik. Armiku më i malë Sali Berishë, opozita e në enverit. Ne të ishtë të përgosin politik e duam në arkivolë Sali Berishën. Pur se ka votuar, 33 vjetë nuk ka vajtë ja janë votën. Për këtë ka falimentuar e djasa shqiptare. Se e djasa e vërtet nuk e do Sali Berishën. Është një kriminal, një spion i UDB-s. Një njeri që voton që do Belerin, do Dulen, do Janulatosin. Si mund të kebe si mund që do një terrorist një antishqiptar si Fred Beleri e do të japë votën të unë në Sali Berisha. Po armik i komit shqiptar që shkatrove me industrie, me ekonomie, armatime, gjakose shqiptar, u dhe armën shqiptarve i gjakose me njëri tjetëri. Fëmi pa duar ka goma, ka tyre viteve. Nga bombat e nga... E di që atë me ka për Sali Berisha, nisi avionët, i nisi për bombarduar urën e Mifolit këtu, dhanë intervjistën, 2-3 pilota, ka dhënë intervjistën në Itali. Është një armim shqiptar, që nuk arrestohet më dha? Dhe për këtë Edvin Rama është bashkëpunëtor me Sali Berishën. Edvin Rama është bashkëpunëtor me Sali Berishën, derisa se fut në rreç atje të arrestoj me burg për jetë atje. Për dëmë e gjithë, nuk është diskutojt palatet tu. Diskutojt palatet, palatet e... Kjo ka bërë dëmë kolosale, gërdese. Ka fut krejë luftën civile në 97-ën, firmën piramidale, ligji Stalini, 7501. Gjopë se ka komunistë Shqipëria, gjopë se ka njeri që ka ndjekur vijin të mamë kriminale atë Shqipëria e Sali Berisha. E qartë, mirë zotëri, falemderit për telefonatën. Ditë në mirë, ju falemderit. Uroj gjithë javë të mbarë, kjo ishte telefonata fundit, fakt për ditë në sot me në kohë për të zhuar, ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.